Dhe pse prej disa vitesh, treni nuk është në shërbim si shumë vite më parë në Durrës, stacioni i tij është pikë referimi për të gjithë. Vendodhja e terminalit të mjeteve të transportit publik për gjithë veriun e vendit, vendi nga ku nisen nga mëngjesi deri në mbrëmje, mjetet drejt Tiranës, stacioni i trenit është një pikë e rëndësishme për qytetin. Në qendër të tij, stacioni vetëm emrin ka të tillë. Nëse nuk ulesh në një bar për të pritur destinacionin, nuk ke se ku të qëndrosh. Pasi stacioni nuk ka as stola, as pikë qëndrimi për qytetarët. Imazhet e marra këtë mes korrikut të nxehtë tregojnë se stacioni i trenit ka ngelur totalisht në hares. Asnjë terminal në botë dhe Europë ku duam të shkojmë nuk mund të ngjasoj me këtë stacion të lënë në mëshirë të fatit. As stola dhe as ije ku të fusësh kokën. Është kjo panorama që shfaqet në këtë stacion që vetëm emrin ka të tillë. Nga këtu nisen dhe zbresin qytetarë dhe turistë në çdo orë të ditës dhe darkës. Dhe këta të fundit fokusojnë në celuloid dhe në memorie pamjen që shfaqet.